dikit sih. Jatuh. Motor. Ka motor. Sin ka një dubël një. E harrova. Stop. Io sono italiano. Ah, pre Arnaut! Nuk mi afton që vrave në futën varë, po ma pullë edhe kaurin këtu, pa jetohet me kaurin, bre! I të fem! Santo cielo! Oh, fem! Mamma mia, ehi, turco! Sei pazzo! Siamo të vdekur jemi në varë! I kërë të fem që nuk në varë në ty! Ti nuk mundu të më vrasish me! Unë jam vrar një. Kushta hëngri halvën ty? Kosa kusa? Halvën, halvën kushta hëngri. Noi italiani nuk kam halvë. Noi mangiamo maccheroni, volete?
Astagfirullah, milion derri. U them kush vrau ty atë nalt. Ma kome kush me vrau? I albanizi. Ma hollin e ditë selam usaj. Është viti 1920 dhe lashtë. Mamma mia, sa të ikrë që janë. A fare keqe. Di là, partigiani di su, partigiani di giù. Mannaggia! E fanam, sarsenea andè. Come? Sfarvitio sacchianante. 1943. Italia è ancora. Male! Capito noi? E il nostro grande capo, il duce del fascismo? E vare per cambes come terri te casavi. Pui, cioftlane! Poi un metti terri in voi? Pa fitohet lufta duke hongën mish derri? Se mos e fitua t'ju. Qëti bëj Arnautit me iskën rëbegun, se në me shprej s'ta laut, do këshim hënë Romë, dhe pasha dinin dhe pasha imamin, a papën t'uj, do e këshim bo, së në thli. Uej, Turko, mba e goja, përke s'jamo dy me një këtu. Nuk keni që mboni, u kanë dek një herë. Tedeski. Alla mami! Komplikimi! Alla mami mi qoftë halal! A i kapër ta bo tërbjet këtë pismi dhe! Ahtum! Javash, më alla mami, javash! Përse e ke mor me ka qyrysh? Më ka njësur rekomendet! Du bist ein Verräter! Kom hirë! Kom, kom, kom! Kapitolon, frigaca, kabut! Ti ke të gjitha fajet. Pa përke? Parum! Sepse ke lejuar të formohet partia komuniste, po të mos kishte qenë e parti, neve nuk do të kishim performuar këto. Përshtarën! Alamon, që është kjo ndo një kalare? Pusha, ti ke ko që ke vdekur dhe nuk din gjë. Sot e tu tje, këtu do të komandoj unë. Gut. Gut. Ich kommandiere. Jawohl! Sicher Sie! Ein Hitler! Hitler kaputt! Hungry! Und durch mit Benzin! Na rauf! Na rauf! Hatti! Du! Weiter! Du! Vorwärts! Arsch! Ein! Drei! Ein! Drei! Ein! Drei! Ein! Zucker! Fest! Kush jeni? Armik i klasës. Mola
dich auf Stahlhüllkuchen gelegt. Sind erfüll ich mir mit Nato, dich was liegt. Ja, war die der reine Nioma zu erzählen süß. Sind erfüll ich mir mit Nato, dich was liegt. Ja, war die der reine Nioma zu erzählen süß. Schurat pemve grinin kalkan pome frymt jetile lulkuqes shpirte gjan dherite na pëllohe na ereshi hirishtë pivet djegura të ngrohutë. Modesti, pa e quaj vetën burr heroik, se ja. Duke hecur rrugës, më del një shok për ball, dhe si zakonisht do të më pyes, çfarë ke bler kështu? Unë për shembull do t'i them darda. Mirë, po darda e ka bishtin mbrapa. Prandaj, më mirë, po i fus në për xhepa dhe heci me kujdes. Asim çdo gjurmë. Jo, se gjurma të heqë vëmendjen dhe zbulon gjurmat. Më mirë eliminoj gjurmën që të humbas gjurmën, letrën e fusë në xhep dhe njëkohësisht kursej një lek. Tani çdo gjë është në rregull. Po ku je Sadik, si je Sadik? Mos! Ore, je ti Sadik apo jo? Më duket se po. Po si je emër? Mos më prek! Çaj kje kështë?
Kom bo vaksin e lis. Vaksin e lis? Po cilin gra ke bërë? Dy krat. Po s'ka... Ma! S'ka që do t'kem kujdes. Ah, shu. Mas të dik, mas e gjë kështu i s'morën? Mas ke temperatur? Jo. Qa ke kështu? Bobi! Sa të bëm dy orë se shua e muzeum. Ah! Bobi! Por së dik, qa ke kështu mu? M'karen zverdi bezëve! Oh! Hajde të përqafojmë! Ajo, ajo, s'ka nevojt, faleminderit. Jep e mami t'i bëj omlet. Një tjeta! Një tjeta, Sadi! O, një tjeta! Kje ke turni dytë sot, eh? Në raport doktorin! Aha! I paske zërën të një mozës, eh? Të vaftë në barë miru papshim! Miru papshim! Një tjeta, Shëmusaj! Një tjeta! Që kemi, Shëmusaj? Më rekullit gjithë mirat! Kujere, kujere, kujere gjithë duke shfarën në nga reparti! Po ku të më shofish duke shef si e mbosi pik pyti, me të gjithë ditë në raport! Po pse ore nga smundi është të mëruar kështu? Ja, për i qefit! Po pse nuk rrinë krevat, Marceli? Pse, doktor e ti, smundja ime ka nevoj për lëvizje, për ajer, për dil. Edhe për të veshur kështu luks, fare. Po, s'do me që do veshemi luks, pëse si shkohet ke doktor, i gjithë vaje graso? Nese, nese, unë për ty, hajtë shkora, miru pafshu. Miru pafshu. I kore se pa vje ajo apo më shiko kështu. Mbrëm kishtë ardhë për vizitë e ku unë i ati Mimozës. E kujtë Mimoze? Mimozës, kësaj bjondes universitares. Ah, po e qëfar tha? Tha se ti e vardisur shumë të bisë. Nëjse ata ishin interesuar për ty dhe këshin marrë vesh një djalë jashtë zakonisht i mirë. Ashtu, a? Po, më faqë. Avash, avash. Me gjithë se je jashtë zakonisht i mirë, ata nuk janë dakord të japin vajzët. Përse? Sepse je i smurë. Kush tha që jam i smurë? Unë jam mrekulli, nuk kam as kur gjë nuk kam. Nuk e di, po me siguri do të ketë pyetur ende nga shokët e tu ose ende nga zyra kuadrit. Shokët, kjo është gënjeshtër, kjo është poshtërsi. Unë jam mrekulli, thash, nuk kam asgjë. Po, vashti pak më përpara the vet jam i smurë, pastaj edhe unë ashtu i thash, është i smurë. A më pe si ishe shpar kështu? Po. Si jam tash, shiko? Ja, mrekulli jam, s'kam as kur gjë nuk kam. Sidoqoftë për këtë punë ka dokumenta, janë raportet e mjekut atje. Po, pika që subi raporteve. Jo, atë e kam rregulluar unë. Se kam një kunat në kushurirës në ambulancë dhe mi jep raportat FTF. Unë pa them s'ka pas kur gjë? Me gjithatë nuk janë dakord. Por deri sa nuk është i aftë për punë, nuk i aftë as për dhëndër. Kush më nuk është i aftë? Jam i aftë që të shkeme te. Bini të shpallën e ty ga. Ashtu? Po si? Dakord. Dakord? Dakord, miru papshim. Miru papshim! Kur në shohin buzë qeshin në uzi Ne duhemi të gjithë, kam jetë dhe lirisht Dashurin në e qfaqin për të gjithë Ne duhemi të gjithë, të gjithë e shok të dy Kur në shohin buzë qeshin në uzi Ne duhemi të gjithë, kam jetë dhe lirisht Dashurin në e qfaqin për të gjithë Ja kështu, pare zemër hakur dashuroj Ne gëzime dritën dajmë dëshor Në uzinën tonë Ja kështu Pare zemër hapur dashuroj Ne gëzime dritën dajmë dëshor Në uzinën tonë Ne duhe vitë dy Sa tjeshtë dhe lirisht Dashurin e ne qka që për të di Në të dy, nuk në flasin buzë qeshin desh me sy Ka shumë më duhe vizë, ka deshe dhe liri Dashurin në e qfaqin për të gjithë Dhe prindri tane ti, dashni për në të dy Nuk në flasin buzë qeshin desh me sy Ka shumë më duhe vizë, ka deshe dhe liri Dashurin në e qfaqin për të gjithë
pjakë shtu, pare zemër hapur ta shuroj, ne gëzim e tritë ndaj në dërshoj, në uzinën ton. Pjakë shtu, pare zemër hapur ta shuroj, ne gëzim e tritë ndaj në dërshoj, në uzinën ton. Ta shuroj të dhe visa pjeshtë dhe liri, ta shurin në ne shfaq. Lasim përsëri në leksionin e ardhshëm. Sidoqoftë, nuk duhet harruar se malaria shfaqet me aksese febrile të rregullta, me temperaturë të lartë, me të thridhura, me të djersitura, me splenomegali dhe anemi. Me lejen, profesor. Përdo. Në tishtë e mirë të kompetizionin me një shëndë në praktikë. Në tre gollit një pacientë së punë në malaria. Në spitalin tonë nuk kemi asnjë, dhe zorë se gjendet në gjithë Shqipërinë. Në malaria në kemi larë hesapet. Duhet, profesor, duhet. Pa konkretizime dhe teoria harohet. Do të mundohemi. Kanë të drejtë. Në duhet pa tjetër një malarik për konkretizim. Po ku ta gjem? Duhet këtë mbetur diku ndonjë, prandaj që nesër nisu me shërbim dhe na sill malarikun. Shokuarillaq! Ashtu si të thash, rrugë të mbar. Shokuarillaq! Po shokuarillaq! Bobo, iku. Po ku të vete unë i varfi tani? O shoko, kërda? Unja tjetër. Gjereda. Më falë, ja? Më duket se ju jeni shefi shëndetësis për rrethën e lejës. Po, unë jam. Gëzohet, të njemi. Kam verë këburja. Këburja? Nese si, thonë ju këtej. Në thirë pisjolla nuk prish punë. Aha. E di si është puna? Kërkëm një malarik. Malarik? Malarik. S'kemi. Si ma s'kemi? Po kjo është të mërshme. Kjo është katastrofike. Në bot ka 70 milion malarik, ju thoni s'kemi asnjë. Pse kështu e kryni detyrën ju? Ora, shoku Gamber. Urdo. Ju që ngjeni tamam bisjoll. Ne plasëm gjithë sa çfarë ose malarien kurse ju kërkoni malarik me zorr. Nuk kemi, nuk kemi. Po shoku, të paktën vetëm një për konkretizim. Asnjë. Asnjë? Asnjë? Ik mora anti konkret. Ore, po tani ku vetëm? Po nisem në muzeje. Muzeqar jeni? Muzeqar jeni? Lindur dhe rritur në muzeqë. Shumja. E di si është puna, kam një hal. Hal! Mal! O, po, bës të gjoka pare këtë. Kam një hal, hal të mal, bile. Kërkojmë një malarik. Malarik! Me vrik. Kemi, o, kemi. Kemi brigadier Sifër. Sta bëm të gjatë fare, po ju para që të vonë në punë. Jo, më shoku, keq kuptua. Duam një që vuam me efe tre ditëqe, që dridhët të kemi lushin, më lushin, që dridhët e përdridhët si kukë, kërë e caktojnë do një punë të vështirë. Pra po keq kuptua, malariku është i velë si ftua, ftua, ftua! Krua! Ftua, mërë! Ftua, më përrasi, në njërëzit i kemi të shëndosh si mëlla, ako ma të ura di, i kom erë me punë. Një malarik, një malarik, një malarik! Malarie! Malarie! Për malarie, me pytë mua. Pse? Me malarie jeti? Folë mërë të bëpësha! Hajde me mua! Dale, dale, ku vimi? Në Tiran! Qa fanë? Në Tiran, more! Po pëse, mo pëse? Të të shikojnë ata atje dhe të marrësht dhjetë dhe shpërblit. I korë tutje! Në mësë më mërë pjaqë atyri këtu. Në kam 20 vjetë që jam shëruar. Në falimderit partijës që e bëri, na e bëri. O shoko, shiko se mos të kam bitur pak malarie në gjak. Ka pakë? Në gjak, more? As pak së kam bitur. Po të pak të në bëjë si kur je së muar. Hajde me mua. I korë tutje. Nuk jam nga ata unë që bëjnë bishë punës. Duk është nga syti që nuk jenë regullë.
A erdhi Kamberi, së shpejti fillon leksioni, eh? Kamberi nuk ka ardhur, po Malariku ka ardhur. Ashtu? Po, ka dërguar dhe një letër bile. E shoh. I dashur Harillaq, me vështirësi e gjeta Malarikun për konkretizim, po interesohem për një tjetër. Vim pas dy ditësh, Kamberi. Mirë, futeni pacientin brenda. Termometrin ja keni vënë? Po, ja kam vënë shpërë. Po mirë, qëfar ndjeni? Të ftohta dhe të dridhura, e? Mirë, zhvishuni. Zhvishuni, jo thash. Jo, nuk zhvishumu. Më vjen turp, jam fanatik. Ashtu? Atëherë krahë së mundjes do të korojmë edhe fanatizmin tuaj. Ma kërkoni Malarikun me zorë, ku ta gjihun i varë? I rashë rrëth e qarkë Shqipëris e mazala se gjitha një të vetë. Po tani? Kërkojeni në arshive në kinestudjes ose në Elbim Port. Një tjeta shokëni! Të tjeta gjëgjë? Zotëro të je jatroj kokalave. Por të ro? Ja troj kokalave, zotrote je. Nuk po të kuptoj, mërë gjatë ju. He, nuk po kuptoj, më thot. E unë shqip të flasa dhe rëzi. Shqip, shqip, atë fjallin kokala, nuk po të amarvesh. Kokala, ore, kokala, që shi thonë ju këti? Nuk e di. Ne këtej nuk kemi kokala. He, nuk pas, kam më thot. Pa, që ndron njëri ju në këm pa kokala? Nuk e di. Si ma nuk e di. Sigur të mos kishte njëri ju kokala, do rregullisë i musin do një plëndës. Kokala kam edhe unë, edhe ti, edhe ky shoku. Jo, dha unë nuk kam, as që di se ku bien. Tre, nuk pas kërka më thot. Po këtë e... Au, gjegjo! Shke, o, shke, që ullurin kotë si kotë së të bëra gjë. Kujdes, kujdes, gjegjo, ka thuj kraun në ky shoku. A, më të lumë, të qfar ke thyër ti? Kam thyër kraun, kam thyër. Kraun e di unë, pa qfar? Qfar, qfar? Kam thyër kockën e kraun. Jo, ti ke thyër kokalën e kraun. Jo, më vla, unë kam thyër kockën. E po njësoj është, e ke dëgjuar atë këngën ti. Qëkëng? Nuse ku kale këmbë të, ty të rënqin dhëmbë të, dhëmbë të dhe dhëmbalë.
kokën dhe kokalla të. Ke dëgjuar? Jo, nuk e kam dëgjuar. Po ti? Jo, asun se kam dëgjuar. Nese, tash ma morën vesh se kokallët na qenë kanë kockat. Tani çfarë kërkon? Tret, çfarë kërkoj më thon? Po pse kam marrë nga anës këtu? Kërkoj jatruan e kokallave. Prap nuk po të kuptoj. Këm duket se kërkon doktorin e kockave. Ha, më të lumë të se më shpëtove, me ty me e mveshun, toke njerë! A, qashu! Më falë, më falë, e disi është puna, ka marrë nga ane anës këtu, se me dhëmë kjo kokalla. Kocka! E kocka! Të thuash që e kam nga pikiria, nuk është e vërtet, se s'ka 7-8 vjetë që i mushet të 60-tat. Si thuash? Nuk e dihë për doktorin. Cilin më, ne këtu, kë nuk di ku ti fonë kokallë. Jo, këte, kë është infermier. Doktori është brënda po viziton. Ama, infermier më qënge! Infermier. Kjo është të thretë kotë si kotë, së të pregu kush? Nuk thira unë, gjaqa, jo, thirja ju tjetër e tje që pa e shikon doktori. Ama, mi e shikua kaj. Së të regjin kini që më lërini kështu? Të lëri, e resit më së lëri. Ka thyrë kokallën i biri botës, si thonë shaka. Po ti gjaqa qëfarë? Unë, tu nja tjeta njërë. Mua më dhem kjo koka. Koka? Jo kuka, thuja bre të lutrim shumë. Këti i dhem kocka e shpatullën të përë. A, më të lutë, gjynakje si e jatrua zotrote. Në regullë, gja që zvishu. Mama pak të lutrim shumë. Gja që zvishu! E moti, si fëmi bësh. Për qëfar ka arru gjithu? Për qëfar ka marru? Për ty o ka marru? Për mua? Ha? Po pse nuk kini mjek jo dhjem qatë? Kemi po, toni sësh gjë. Si është e mundur? Partia në Krajina dërgon mjekët më të mirë. E ashtu është pajtoni është i holë, ja, tamam si aji atje. Po pastaj se është i holë? Po kur nuk është i zotit të shëndosh vetën e tijaj, si do më shëndosh mua? Po si e quajnë atë mjekën tuaj? Nuri. Nuri? Dale ma, mos është një zeshkan me gjyslyke me flokë të njore? E me ca palo mustaqje. Ma ke gabim, gjaqë, a ishtë me mirë nga ne të gjithë. Nuriu ma ato mustaqje? Aj. Nuriu. Nuriu. Më i miri. Më i miri të gjithëve. Ika unë. Dale prit. Ika. Dale prit, gjaqë, ku vete? Ore, kur e kam ustan në dretë të shtëpis, me duhet mua qiraku në fund të dynjas. Miru papshi. Nja tjeta. Adresën të lutëm. Që do adresën ti me ti, edhe sikur të më shkruash, nuk me e mi vesh bashkët. Miru papshi. Që bërë? Isha duke bërë gjiro me artani, Lidit. Në këtë farbante? Jo, isha me traktor. A i lëronte kur të unë i rria pranë. A, që ke knaqë? U knaqë me gjithmonë. A, të të në thonë si të tu nuk e? Me pëse të ke burë? Të gjithë e di se unë jam e fejuar. Dhe gjo, të ti do të kesh trup nga nëzësit kur fejo është këshu? Unë nuk fejo e më këtu. Si te? Nuk fejo është këtu? Lidit, shiko se po flet gabima. Gjemali të të dozë është djallë shumë i mirë. Që është e vërteta, më vjen shumë keq për të se më ka hyrë në zemër. A për? Po, nuk mundem, nuk mund t'ja prish do të prindërve të mi. E di se t'kan vajzë të vetme. S'kam njëri përveç teje. E kanë lidhur jetër me ty? Sentimentalizëm borgjez. A madhe ti... Posta! Posta qapkene! Hajde, gjajtun, hajde! Posta! Dhe ti qapkene shumë letra merë, kujdes me tanin, mos bish në shertë. E kej pri mamit. Ashtë. A e miru papshim. Miru papshim, gjatullo. Harova. A ty ke klubi takova i qunë prej tijone që të kërkojt e ty. Mua? Pa. Kush ishte aje? Nuk e di. Po si ishte? Po si ta themu ty, ta mom si bishtaj frigoriferi ishte. I thosh, hajde se po qëju ke shkolla. Jo, thosh, o rruga gjilbalit. A e miru papshim. Miru papshim. Kush ti të valë? Kush e di? Mos është në një nga ta fërmit e tu? Jo, nuk e besoj. E mirë, si do që ti të puna, unë do shketë resa tani. Letit e da i. Mirë? O, për s'po më thotë kjo, kush da ka ardhur? Kujtun, asu nuk e di. Nejse, për deri sa na vjen si mik, duhet a presim si shduhet. Na pregatisim në një, hajtë. Hajde të keqe zëjushe, hajde! Me zi e kom pru me gamor për i klubit, on rrumlu keq dregji! Djeta! Da me thënë, kë është komoditeti juaj këtu në katundë? Më falen. Avash, avash, avash!
E shkreta e fejuara ime. Më falni, po cila është e fejuara juaj? E fejuara ime? Ja kjo këtu është, kjo këtu është. Pasaj mërë të kije t'i zi ga dalë për zotë kjoj babljoku këtu. E pa dhere pas kemi hërë gabimis këtu. Gja, gja, pshht, be gati go marim t'ikim. Shqipi, shqipi të eqim, bo gati ga morim do. Të që bo në u shafer taksije, që të qëj ty nëllë të posh me ga more? Ju erë dhe tjerë dhe rrini dhe pak. Pasta ja shpiloj bjerë dhe shirë, rrini. Ju falemderit, ju falemderit. Me gjithë se fshatar, po qenë kërë këni gjenë t'ilde. Rasti rallu kë. Jo se mua fshati nuk më pëlqen fare. Ashtu, a? Pa dhere përse u mundua deri këtu? A, për Lilianën. A, për Lilianën? Prindrit e saj më kanë zgjedhur mua si dhëndër. Ka prindër të mrekullueshëm. Po ju me se merën juve? Historie e gjatë. Fillova fakultetin e matematikës, por e braktisa. Po këmë më pëlqen, se me zorë do të studiojëm, po nuk më pëlqen, po që dhja madhësh më pëlqen edhe së më pëlqen. Gëzuar, rini, qepë, alegria. Gëzuar. Matematika, së më përgjën fare. Darvini më ka ardhur ja këtu, në majtë hundës. E shof, e shof. Po Darvini, si kur se shmarë kur në matematika? Të ljumët. Marke ka vesh edhe nga matematika. Po mirë morën shok, se nuk jo adima asë emrin. A Robertino, shkurtë Roberto Setino, si të duash të me quash. Ha, bugre the. Vetëm se s'kom që i bëj këtyve gozove, si ta kësha një t'jemë të lëzetë shumë fort. Mirë more shoku Robertino, a Tino, si të duhet. S'kaje, s'kaje. Qëpa puna ju pëlqen juve? As vetë nuk i di se shme pëlqen mua. Mi afton që unë mos t'a vrasë më ndjen për asë gjë. Por më tepër nga të gjitha mua më pëlqen muzika. Më pëlqen kansoneta, më pëlqen valzime. Po, e di, e di. Më pëlqen rakia, gëzuar. Pse, more, kur do t'a shirej me jetën neve? Kur të plakemi? Kurse, juve të dyja, se bashku me të fijuarën time, u dojgjët këtu në kooperativë. Nuk jeni mërë një, ma mërë të keqen. Unë sa po erdha këtu në katunë dhe mërzita. Gëzuar, gjatëgja! Kjo për burra, nuk o për gjilat deti! Pa, që do me thënë kjo? Kjo do me thënë që zbëni mirë të rrugleni gotat kështu njërën pas tjetërës. I një ri dhe mund t'i trullos. Po mua ma freskon truri në dashuria. Po je i ri mërë drisht në të bokiq. Ja kështu me dërdëllis edhe plaka ime. Ku është kështu gjyshja? Mamaja, sklavëria e familjes. Dashuri mërë gjatëgja, dashuri mërë gjatëgja. Dhe babaj nuk e doron të të. Sa heri thot, lerem. Lerem është se kemi një djallë që s'na e ka një ri mërë. Me siguri që ju duhet dini djali vetë, mama. Jo, jo, kam edhe një motër në punë. Ajo që thonë ju është furnitorja ime kryesore në Legë. E pas keni zgjidhur shumë mirë problemin ekonomik në familjen. A çka, çka, jo dhe keq. Mua më mungon vetëm një gjë. A mund ta gjeni? Martesa. Bravo. Në Amador. Si fillim mua më duhet të gjej një punë që të tërheq Lilianën në qytet. Nuk do jetë më mirë të tërheqi ajo juve në katone? Këtu në kooperativë? Po! Vazhdo ti vazhdo! Dhe me dhe, e nizi motorin taksi ime e do me të njështu se të bovo. Apo jo mi zjush Liliana? Ashtu. Liliana? Jo jeni Liliana? Po unë kam ardhur që nga Tirana. Kam uthtuar me makinë, kam eqër me gomarë. Për të ju thënë se ju dashuroj, ju dashuroj, ju dashuroj, dhe jam gati të mardohem që sot me juve për të shpëtuar një herë mirë nga fshatë. Ju do bënit mirë që të shpëtonit vete nga këto vesti që po ju mbysin. Po, mirë, si do t'i themë unë prindërve tuaj në lidhje me fejesën tonë. U thoni se kam gjetur vetë fatin tim këtu në fshatë. Shto me thëmë kjo? Kjo do me thënë sa ju ka vendosët fejojt këtu në fshatë. Atëhera unë që kërkam i te për të... A, vash, a, vash, ti je i te për e në këtu, e në në tjera. Hajde, hajde me mu, priti se erda. A, e miru pakshin. A, ma bugur e punoj, e? O, Artan, o, Artan, hajde më se më ka hullë gamori pri sa mojnë e më ka shgërruj gjithë bakt. Erda, më si të vizdik dhe. Hajde më një moj qikë. Thank you.
fushat i ti. Nga fushat vin vajzat sot, djersa në bali undri. Lumturin në rrisin sot, vajzat on në dua hararka. Lule janë në veta to, lule të gëzimi ton, lule të gëzimi ton. Me bugën e fushës o, o merën e mali to, me kam krimëri e bashat, e kam rritur shtatino. Me serës të fushës o, o me serës të mali to, rizim nga shuri në bashat, për djem të e pshati. So, lumi të kshat i ti, rriten vashat tri mëresha në roje të liri. Kratë e tyre në gjyre arë, se që po që djeli jugu, ëndra tyre kanë ato, kokra të rritë timi ton, kokra të rritë timi ton. Në fushës o, o merën e malit o, me këm krimëri e bashat, e kan rritur shtatin o, me zbukës të fushës o, o me zerës të malit o, rritin të ashuri në bashat, për djem të e pshatit o. Na, na, pusho! Pushore se mja qave, pusho se do të skuqen tyçka të bukura e shkrita u në shkrita. Popi 4 do t'a bësh 5, 5 do t'a bësh 6, 6 7, 7 8, 8 9, 9 10. E, ashtë do t'a ti, pse kolla e me 10? Se mos është ndo një gjë e madhe kjo, po javre një gjë së more pregatitje në ditë dhe mbaron të punë. Po unë të luta gjithë ditën dhe me zyqim dhe një 10. E, po mami ta njësë po të smetë për 10 mekshat, mami po të fotë për dietat e shkollës. Po kur të gjithë me këtë jashtë, të jetë një dhjeqe, me me më mësuzë që së ka gjë fare. Mirë, po pusho të pusho, të gjë mamin të zdo thotë, pusho. Të ka blerë mami një vazo me recen të hashtu tërë pa bukë. Nuk e të da fare, fare, hiqë, të ka bukën pashe, pa gjatë, do të mësho në vdes. Të vdes është ti, pu, mos më thuaj më këtë fjallë, po më mirë të vdesi mami me babin për ty. Jo, moj, të më qenë kam vikë pasaj, a? Ropë të mbami me babin! Ura! Kjo që qili? Në bufeke! Në bufet kakjo! E hengri macja! E po macja që bë moj grua? E mo, erdhe ti! E mo, që kemi këtë e një? Djalin! Djalin nuk e kemi fare një. Masko! Shpare? Një lacin e zëmës. Ron apo nuk ron? Mba, mba ho i zi se për të roj të ron. Po unë thash nuk e kemi fare mirë, se edhe sot e morim katër. Katër? Po. Ku e morim? Në gjuh. Në gjuh? Po sa men që në gjuh katër do marim. Si? Se gjuhën maka e disi maka. Si? Si lopate ka, që i përdor vetëm për të pira kunore e për të nëzirë komshive. Së është e vërtetë? Po si, edhe ty ta kanë nëzirë 2-3 herë. Nuk është fare e vërtetë. E pa të me kam parun. A, më dhe ti tani. Po ja më kujtoj që e pash një herë. Po jo të më nëzirë të gjuhën mua. A, të lutem shumë. Më kujtohet kur ta nxori gjuhën ty. Mua? E ke gabim grua. Dijo, mua ma kanë nxjerr me shaka, kurse ty ta kanë nxjerr tamam. Prandaj djali të kanë ngjarë ty. S'është fare e vërtet. Djali të ngjan ty. Ty që un plakë dhe vazhdon të bësh si i fëmi. Mami! Na e lukti. Na e lukti. Tani pajtoni dhe mos bani zhur. Tu buftë, mami, tu buftë. Po kjo është i mrekullueshëm, moj gru. Po s'do më ndajore, po ka kujti ngjasja ju prandaj. Jo, grua, në disa raste më njallë mua. Po ti ish një burtis, do t'a linje të t'bira ashtu. Si, maj? Të t'a merni në përkën. Kush, maj? A të thuaj, ca më suska, ca më suska që për sa ka ndalë nga banë dhe shko. O pse, maj, si e kemi djalin? Djalin e kam zheni u bëftë, maj. Zheni e kemi, po që ti bëjmë zheni s'kina me katrase. Të mbrën. Ta mbrojmë, pasi? Ta mbrojmë, sepse e kemi lënë djalin ta mamë si një tim. Ashtu. Ore,
Ka baba ku fëmi apo nuk ka? Ka baba edhe mama. A kemi vajtur ndonjëherë në shkollë? Jo. Pse? E di ti pse s'ke vajtur në shkollë? Ai dit kanun. Dëgjoj atyre. Prandaj po i mbushin djalin vazhdimisht me katra. Ma torturuan djalin. E dobësuan fare. E shkatuan. Grua mjaft se nuk duroj më se po më vret ndërgjegja. Të vemi që tani në shkollë dhe të ngrejmë lart prestigjin ton familjar. Stopa! Lëre çantën grua se nuk po vej për të mësuar, por për të luftuar. Çantën do ta marrim me vete se brenda ka dokumenta konkrete. Dakor. Nis. Nipi juaj është shumë i rregullt, i sjellshëm, me vullnet të shkëlqyeshëm. Në mësimin është shumë mirë, të gjitha e ka dhjetë. Urime. Faleminderit. Po të dëmtoj, gjithmonë kështu. E shikon se që bënë ha-ha-tris se më murgoja për jatë. Hajde krasoje, këtë të ati me djarën po. Mos u bëjmë e rakë se ja regulloj unë tani. Fali. Tu një tjetër. Unë jam babë, më fali se më murgoja më ngjitja e djali. Jam baba i ndryqimit. Ha, i ndryqimit? I ndryqimit. Gëzohem që më në fundu njohëm. Gjithashtu dhe unë. I vi më i dojmë. Aha, pa. Edhe kjo gëzohet që më ju falim dhejtë. Kam ardhur disa herë në shtëpinë tuaj dhe nuk ju kam gjetur. Ashtu? Me keqardhjen më të madhe po ju them se ndryqimi është shumë i dobët. O? Ndryqimi im i dobët? E ke gabim, shoqja mësuese. Ndryqimi im që i zhdob gjithë kalamajt e lagjës në drug, që ka i dobët, ha? Ju lutem shumë. Ja konkretisht sot. Sot erdhën mua ankuan pikrisht për këtë punë 3 granat lagjës. Ashtu? Ja këtë të metë të tine nuk e dinim. Megjithatë unë nuk flas për ata anë. Më falni, grua, shoqja mësuese nuk flet për ata anë, por flet për anën tjetër. Ç'është kjo anë? Të mësimeve më pak kujdes. Nga ana tjetër është shumë i dobët. Po, si ka mundsi? Nuk mëson fare, është i pa disiplinuar, i përkëdhelur dhe i llastuar. Zemra. Ilaçin e zemrës e kemë vetë, vazhdoni lutem. Në histori ka marr 5. Në gjeografi 6. Kurse në gjuhë 4. 4? Po së menë që 4 do marrë në gjuhë, se gjuhën ma ka, disi ma ka. E ka shumë në qepë, shoqja mësuese. U, po djali im studion dhe shkrua në mënyrë të shkëlqyeshme. Unë jo pa qëllim kam sjell një dokument konkret me vete. Urdhroni, i mbirë shoqja mësuese ka bërë dhe një poezi. E po, ju lutem shumë tani, imaginoni dhe vete, kysh në këtë mosh është një gjë. Na falni me qënë se nuk po... Se nuk ja kuptoni shkrimin, e ka jersa konisht të keq. Jo, gabohen juve, desha them ne edhe i kemi haruat gjyslykët prandaj. Edhe me gjyslykën nuk do t'ja kuptoni top. Ja kjo të rikon për dopsit e ti. O, është ta bërë për të keshën më shokja mësuse. Se më tek shkrimin varen punët? Po t'ishte puna tek shkrimin doktorët ma shkrim që kanë nuk dojt panojnë asë të kopësh? Tamam. Kjo të regon për nivelin tuaj t'ullët, që nuk keni punuar me djalin, nuk e keni mësuar. Rëndësi ka poezia, ja çfarë vjeshtë ka bërë i mirë. Dëgjojini. Oru dam, ore servit, përse më rrinë rrish gati tu, do të rrah të mire mirë për një gjumën për gati tu. Lirë i libra të mbile gojnë, mere topin filolojnë. Bukur. Ua, po kjo është shumë e bukur. Shumë bukur ju dreto ka shokur. Është komike, satirike, është këshu sportive. Lirë ato. Talenti, talenti. A i shikoni, moj shoqja mësuse. Unë e kam parë me kopë, bëni mirë ta shikoni edhe juve. Ja dhe një tjetër. Titulohet mësuese stipë. Shikoni sa ju që më ndjarë. Ja është. Dijoj, o mësuese! Më falje, këta kone nuk e ka përfunduar vazhdim pak më poshtë. Ore babi mos bërtit skeq më bën, se ka mamin që më mbron. E ka mamin bombë atomike që të zë dhe të bën pite. U të bëftë, mami të bëftë. Ti sa kote drëllë mësteqen, skeq më bën në mërë të keqen. Merla? Qëfar do vashë? Do t'a raqë, do t'a ngorë. Come on! Djarë! Zemra! Ilaçin e zëmës e keme vetë. Jo. Nuk duhet të përdo një dhunën. Duhet edukim, kombinimi formave të edukimit, shkollë familje. Ke shumë në drejtë. Po për para se të filloj edukimi, ne do fillojmë nga zdrugimi. I kujt? Si? Nga zdrugimi kujt do të filloni? Më falni, duhet fillojmë nga autozdrugimi. Thank you.
ditën e mirë. Shoku pastjes! A ma marrësh përgjigjen e telegramit pëjk ato? Po si me gjithë që i furdhro? Fajto mbrënda. A më falë majnan, nuk mund të vi se jam në rarë punës. Fajto, mërë të pëj, ishe një më shtrapë, më shërëu. Një minutë, më shtrapë? Aha, një gotë me pije, e? Hande ma, po që ashtë të i thëjmi neve? Më falë majnan që të bëj një vrejtë, po duhet të flasim gjuhën letrarë. Anqish. Anqish? Po, ç'do me thënë kjo anqish? Ska gajde. A, do me thënë ska gjë. Mirë, si e do në telegramin ju? Kështu. Lofka e nanos. Lofka e nanos. Garelme në ponë, se unë pet do të vi gjigeri i nanos. Bëuni të fala se li mojtës, poj. Më falni, po një tekst të tillë nuk e lejoj në rregullt e drejtshkrimit. Si thonë? Megjithatë ta lexoj shikoje. Lofka e nanës. Mirë. Garendo në punë se una petë të vi. Xhigeri i nanës. Bouni të fala se limojçës. Pik. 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 Pa pik më pik. Ah, e kuptoj, e kuptoj. Më falni, me këtë lofka e nanës, mos doni të thoni shpirti i nanës. Çesto. Garendo në punë. Mos doni të thoni vrapon në punë. Pa çesto mo? A petë të vi. Mos doni të thoni përsëri do vi. Qashtu, qashtu. Po ky xhigeri nanës, çfarë është? U zemra, mër zemra e nanës. Po, boni të falja Selimojcës. Pa, na u se Selimit, mër Selimojcës, no. E kuptoj, do me thënë, Selim, Selimojca. Bajram, Bajramojca. Tonin, Toninojca. Qashtu, qashtu. Gjafer, Gjaferojca. Mos ke marak mojna. Do e përkthej telegramme dhe do e nisë. Miru paf. Majru pafshim, lofët. Zemra e nanës. Majru pafshim. E dëgjova, e dëgjova, tu një atjeta di. Nuk është në gjë e madhe kur në një nanë ose në një plak të jetë në dialekt, por në i ke që është kur flasin njësa mëzënës në përshkolla. Në një orë geometrije që po zhvillonja unë, ku flite për këndet e barabarta, njëri folin këtë mënyrë, me duke të ishte djali asaj plakës. Qaj kandi që atoj, është të bitë e vojnë si ki kandi këto. Kurse një tjetër, ky këndi këteza, është top kë, si aju këndi andeza. Kurse një tjetër folin këtë mënyrë. Ky koni ka, o kone kanë si ky koni ka. Ditën e mirë. Një tjetër. Shefi Kasati? Sure. Urdoni, keni një telegram. O, të falim të veç. Ditën e mirë. Ju lutem, si e kini punën? Me turne. Vole, po ju pyës si punoni, si jesni? Me biciklet hecim. Ma qëfar punë është kiki bënë ju? Kjo është një punë shumë fisnike, unë jam posjeri. Ta marim shtuar pësu në vrikosët një. Ja, sepse. Telegrami që më sotë ju ka këto fjallë. U bëm me supë, kjeroj kupa, mira. Ma falë pak. U bëm me supë, kjeroj kupa, mira. Ma si një gjëti pozë? Jo, si vetën stadion. Po kjo mira, ma së është vajza juaj? Po, e po, më s'ka qenë pakë, më falë, e? Po. E po dorën këtu? Qurroj qupa! E vërtet? Shumë e vërtet! E sigur! Shumë e sigur! O të falimderit! Orime! Shumë falimderit! Êshtë bërë një gabim, gabim nga ne, në bashtinglore. Dhe në vend që të shkruhet u bëm me qup, lexohet të bëm me sup. Urdhoni, keni drejt na kritikoni. E po, njerëzimi gabojmë ndonjëherë. Urdhëroni të pinë nga një kafe tani. Në asnjë mënyrë jam në orar punës, nuk lëviz dot. Po, një llokum do ta merrni patjetër për këtë gëzim. Ju lutem një minutë. E po, mirë, një llokum pa e marr. Urdhëroni. Gëzuar. Gëzuar dhe t'ju uroj kupa, supa, qupa! Falinderit, miru pafshë! Falinderit. Shoku përgjithis, është e pesta herë që i vjen me 5 minuta vënesë në punë. Ashtu, a? Unë e kam këshiluar, shokët e kanë kritikuar, a i përsëri vjen me vënesë. Prandaj po ju drejtojmë juve. E di që keti shoku brigadia? Ma sill këtu se për 5 parado e bërë. Si u da? Ohre, që shke ardhë me vënesë në punë? Ja regulloj unë samajnë ati, unë jam i rritë për parimor! Më kërkuat shoku përgjegjes? Po, afro pak. Të kam thirë dhe një tjetër për vënesa në punë, apo jo? Po,
Dhe sot ke arme 5 minuta vones. Dhe me sa më duket është dit e 5, apo jo? Po. Sa bëjnë 5x5? 25. Tamam, 25. A i din ti se për 25 minuta prodhoti sot? 3 palj puc, 4 këmisha, 5 palj pandofla dhe 50 palj salqiche? Pra, ti, me vëneset e tua, i kënë ngrënë popën gjithë të mira. Të të vi keqë të vi. Më vjen keqë për ndërë. Pse të vjen keqë? Për gjitha ato sa thot ju, e sidomos për ato 50 palj salqiche që i pasë ngrënë dhe nuk e kam shijuar. Jo vetëm ato, por ti nuk shijon as gëzimin e lavdërimit, por vetëm të hidhurën e kritikës që të bëjnë shokët. Sepse ti pengon lulëzimin, begatin e ndërmarrjes tonë. Mos të lutem, mos vazhdo me gjatë se nuk durin do. Të dërush, ashtu si që durin ty shokët, kolektivi, drejtoria, bine nga në njëherë dhe një stijë. E kuptoj që ti e ke kuptu gabimin. Pra ndaj, po ta falj, shko, mëse përsërit më, shko, të falja. Falimderit. Falimderit. Shoku përgjegjës, kemi gjetur belan me atjeri. Përsëri sot erdhi me vonesë në punë. Përsëri? Po? Me 5 minuta? Jo, këtë radhë me 10 minuta. 10, do me thëne pas ka shtuar. Ma sill shpet këtu. 1 minutë. A te zavendësoj se do njës vetën shtëpi. Do je pres ditën. Nuk ka më njëshime, nuk ka liberalizm. Së di pres ditën, nesër pe përsëriti, do e pushoj fare nga punë. Shoku përgjegjës, ku jemi ne këtu? Në zyrën tuaj. Ka ardhe herë tjetër këtu në zyrë apo jo? Po, herë në fundit isha kur hëngë ato 50 palë salqiqet për 5 minuta. Dhe ty me sa duke tuk të dolin aqë, po i bërë dhe dopja. Ty nuk të lejohet kjo. Jo, nuk më lejohet. Pse nuk lejohet? Sepse nuk më lejohet. Që zjasim kot? Sot ktheu në shtëpi, se ditën e punës e ta presim. Si doni shoku përgjegjës se ju e keni në dorë, po nuk është mirë të mshini nga të rresë me gruan, e cila do nevrikoset kur ta marri vesh. Kush e di si do mendoj? Ndofta do kem bërë ndonjë poshtërsi, ose jam sjellë keq me ju, që ju respektojmë familjarisht. Ajo do më marrë natë, jo për një natë, po për shumë letë. Netë të zbrazura, pa ngrotësi familjare, bashkëshortore. Ndofta, këtë që nërën do të majmë dhe fëmit e tu, dhe fëmit e mi, dhe fare fisi, dhe fare fisi. Dhe atëhere, unë të ngrenim i vetëm. Të lutem, mos e ndjej ka shumë nga bimë. Do të ndjej s'ka, o do të mtosh. Le të mtom s'ka. Unë po iki, shko. Unë po iki i vetëm. Shko në punë, të falja. Asaj mirë që jemë shoku për jeshës. Falimin deri. Shoku për jeshës, juve jeni liberal. I pritë dita! Kujt? Isha i paritur diç kërkonja një dëshirë zjartë më të razonte, donte zemra ime të këndonte. Për ju o njëtë e mi, si purim i këthjeve zbrek nga malet, mori u le bargu fjale fjeve. Dërën lune zëra jetë e flonë, fusha e male, për ata që ranë
në tufane. Unë këndoj për nënat baballarët, o zdiq me ndoni ju. Unë me ju urita njerës të mirë, thjeshtë si nga jeta kam mësuar. Gjume, gjume juve, gjithë një shtruar. Gjeta, qdo frymëzim, dhe më lule, cëra jetë e flon, për ditë që vine, pas më shumë, u ka dhe varon, gati gjithë njerine. Fan, unë jam e mendimit se në relacionin që do paraqisim ne si kontroll punëtor, duhet të theksojmë edhe ndihmën e madhe që na dha organizata partisi dhe i gjithë kolektivi në luftë për shkurtimin e hallkave të tepërta, apo jo? Patjetër. Jo vetëm për këtë, por ne duhet të flasim edhe për gatishmërinë që kanë treguar nën puncat për të kaluar në provim. Nëse për relacionin kemi kohë, tash si do veprojmë me Aslanin? Unë jam i mendimit se vendi i tij është i tepër dhe duhet shkurtuar patjetër. Ashtu është. Ne jemi kontroll punëtor dhe si të tillë duhet të jemi të matur. Për të vendosur për diçka, duhet të bindemi vetë, të bindet kolektivit, të bindet edhe vetë personit. Po ku bindet Aslani se? Po mirë, atëre ne i shkojmë nesër në zyrë. Qëndrojmë 8 orë aty dhe i shikojmë se sa justifikon ai vendin e punës. Nuk e ke keq, po nesër ne jemi në llogari. Po mirë, atëre ju kaloni në llogari, un po shkoj tek zyra Aslanit. Në rregull? Po mirë, shumë mirë. Hajde, mirupafshim. Mirupafshim atëre. Jam një shoqe kontrollit punëtor. Urdhëron një shoqe kontrollit punëtor. Urdhëron. Ju faleminderit. Unë tani, mbrënda 2 orëve, du të shpjegoj punën time në këtë sektor. A, jo, jo, nuk do t'ju pengoj asë një minutë nga orari punës. Unë do të qëndroj këtu dhe do të shikoj se çfarë pune do të kryeni ju gjatë gjithë 8 orëve. Do të qëndroni këtu? Po. 8 orë? 8 orë. Po, si ka mundësi? Po pse, nuk ju pëlqen juve shoku ata? Si të dëshironi, po pa që vetëm kja. E pse? Si pse, duhet ju vrasin në rjegje që dojnë 8 orë pa bërë asë një punë. Mos u bëni merak, shoku Aslan. Si të mos bëjë merak? Pse të shamun indiferente? Nuk e jo të nasë një mënyrë që një punëtore pararoj si të qeni ju, të sërolat një 8 orë rëfundës time pa bërë asë një punë. Juve keni për detyrë. Unë e kam për detyrë të qëndroj këtu dhe t'ju shikoj juve se çfarë pune do të kryeni gjatë gjithë 8 orëshit. Ju lutem, filloni nga puna. E di çketi, e lëjmë 2 orëshin, edhe po ta shpjegoj punën time për 5 minuta. Jo. Për 3. Jo. Për 2. Jo. Në daç nuk po ta them fare. Shumë mirë, atëre un dua ta shikoj konkretisht aty në tavolinë. Shikoje. A ka mundësi të m'japësh pak planin e punës? Si? Planin e punës për ditën e sotme. Planin e punës? Me pra planin e punës. A punon me plan punën ti? Me plan punën? Kush tha që punim pa plan? Pse ç'kemi ne këtu anarshi? Un sot kam në plan. Dua ta shikoj në letër. Në letër? Po si, dua ta shikoj në letër çfarë do të bësh sot. Çfarë ke bërë dje e par dje me radhë, gjithaj duam letër. Më i shoq. Pra. Juve keni ardhur për kontroll për burokracinë apo jeni vetë burokratë? Nëse u pa puna. Un dua të di se çfarë do të bësh sot konkretisht. Sot, sot kemi pritje dhe për cilë. Gjuditën, a? Gjuditën, po si, jemi në shërbim të popullit ne, prandaj dera jo është gjithmonë e hapur. Bukur, atëre si shpjegohet që tek dera është shkruajtur lajmërimi, pritja e popullit bëhet çdo të premte dhe të shtunë prej orës 12 deri në 14, a? Ah, mizeria, këtë e ka lënë para arsim, këtu e disa vjetë të shkuara. Kjo është vrejtje në vend, keni të drejtë. Se nepe, se nepe! Urdhëro! Kushdo që të vi, futemi një e mbrënda. Po sot është e martë. Nuk prish punë, së më mori e martë, atërim. Po s'ka bajtur ora 12. Po nuk prish punë, fute mbrënda. Mi. Jale me durinat. Pastaj thonë që s'kemi punë. Ka punë këtu më i shoqe.
pun kemi ne? Pse shef, pse nuk flet? Nuk dua të thengoj nga puna. E shof, e shof. Urdhëroni shoku qytetar, urdhëroni, urdhëroni. Aman të keqen, aman të keqen, mos më sorollat me. Çeshte jo fjalë, kush të sorollat? Ne këtu punët i bëjmë tak fak. Tak fak, more. U bën 12 herë që vi vetëm për një firmë. E që jakë. 12 herë për një firmë. E moj gjanë, 12 herë. Hiperbol, hiperbol. More, kjo nuk është me as hiperbol, as fotbol, as volibol, po kjo është sorolat bol. Kështu është kjo? Plak zebzek, ta shëthe me gjik, nga tresa gjik, që pli femrash, që pli firmash, oj buri botës, ve një firmë këtu, ve një firmë atje. Pse kolaj ve në firmë atë? Kursin firmash. E një jeshe pasma? Urdoni. Ka mursin një punë? Pa tjetër, urdroni. E të bërë kështu se ma mbushe të rvullën? Jenë vete, pasaj do thonë që Aslani kurse mbullën, në regullë. Shoku Aslan, unë mbushën plot 2 orë që juve rrini kotë. Deri ka shti kini bërën vetëm një firmë edhe një burë. Pse gjdo ti të lishim raketë? E lona. Por dhroni shoku qytetar. Qytetari të tëtë. Të lutem shumë jemi në zyrë shtetërore këtu. E një firma të lona pa hajde se kom 3 orë që bëtë preske kafe të jemi. Nuk në viz as një hap nga zyra. Ka të gjipin shëtërore këtu. Dona, ti e dona po? Unë jam shoku Aslan, që farë kërkoni? A për të vishmojsh mobilit tjë për e? Jo! Jo e, dëks! Pa pëse me nuk në theti vetë mua malo tutën për dërmon për i pajnë mobilit gjumi, tu bopsha tutë, kur bërnë tutë, hëmë vrërë. Të thash, po jo në rarë zyrta, jashtë orarë në zyrta. Jashtë orarë e? Pullë që rënë të thakëm të mpresisht prim në ora 8 dhe në 8 gjimë se kafetimi, u këm lojnë e punën me! Gënjështar, rënacak, intrigant! Kjo, lona, kjo e punit nuk dërohet! E ne, shiko këtu, këtë të ndilë që më ke bo mu, sot një faqë i kësaj shojgjës ta maj shmen, e ne mos ma zemë në gojën dhe më dhe shëjo! E në të mobiljet t'i qash! Përjashta! Përjashta! E, që mban kjo tokë? Që heqim ne në punësët e shkretë. E shof, e shof. Zenete! Urdhëro, aty është im shoqë? Aty e ke. U, më ka sill shpirtin majtë hundës. Se? Po kam 4 orë që po pres mobiljet më. He, s'ka si bredhe i sot. Pse? Ja kam ledha e goca. Cila gocë mëj? Unë nuk e di se si quat, po aty në zyre ke. A, pra ndaj e pas ka harruar të shoqen a e. Ne kam i vetën 2 minuta kune të ktive, shoku Aslan. 2 minuta? Por këto 2 minuta jënë vendimtare për fatin ti. Po ta gjykësh qëshin, ashtu si që mendon ti, unë kam mbaruar fat. Ti mund të më shkrysh mu, po, mund të më shkrysh fat. Po kjo nuk është e drejtë, ti duhet më mbrojsh mua. Aslan? Një minutë ju lutem. Aslan? Urdhoni shoqe. Edhe shoqe po më thua? Grua, këtu jemi në zyrë e do respektuar etika zyrtare. S'kam asë si punë ma të unë jam jotë shoqe. Dhe kjo që dëgjoj e shikoj këtu është skandalozësh. Kam 4 orë që të presë në shtëpi, kurse ti këtu... Po orari punës! Lëri ato e di shumë mirë se sa punë ke në këtë zyrti. Ke kod disa vjetë që shinë si pasjefit këtu. Një herë ore, vetëm sot kisha nevojën për ty. Dhe ti... Po nuk ke fajtia. Për ndërë nuk kam faj. Unë të dëgjova shumë mirë. Vetëm 2 minuta. Edhe unë mora fund. Ti duhet me ndosh pak për mua. Ti do të më shkrish. Aslan, do të ndaj. Që sot ti do të kalosh në aneks. Më shkatarove fare. Me që më thonë do të bëj padin, a mund të di ku sheni? Unë jam një shoqe kontrolit punëtor. Kam për detyrë të kontrolloj punën e shokut Aslan.
dhe jam plotësisht dakord me mendimin tuaj që Aslani ka disa vjet në këtë zyrë dhe po shin si mbas qefit të ti. Më thaft, goja, më thaft. Po, me Aslanin tim çfarë do të bëhet? Asgjë, nuk do të kaloj në aneks. Po ku? Në prodhim? Në prodhim, grua! Motor? 386 du për një! E dëgjova, po më... Stop, mbaroj filmin.